Trupi ka një sistem natural që nxjerr jashtë organizmit helmet që krijohen në të. Helmet apo toksinat gjenden kudo, ushqim, ujë, madje edhe tek ajri që thithim. Për shkak të rritjes së vazhdueshme të niveleve të toksinave, këshillohet që një herë në disa kohë të ndiqet një dietë detoksifikimi për ta ndihmuar sistemin natural. Dhe pas pushimeve, kujt nuk i ka ndodhur që të ndihet si i fryr, mbi pesh apo në raste të caktuara edhe si me përzierje. Dhe si mund të ndodhte ndryshe kur gjithçka mendon gjatë ditëve të çlodhjes, është të provosh gjëra të reja, t'ja kalosh mirë e ndoshta duke ngrënë jo fort mirë. Ndaj, pas pushimeve, duhet bërë patjetër një detoks i organizmit. Këshilla e parë lidhet me dehidrimin. Lëngjet ndihmojnë në nxjerrjen jashtë të toksinave dhe marrin pjesë në çdo proces metabolizues në trup. Se vendësimi i kafes me çaj lule radhiqe apo çaj jeshil për disa ditë do ta përshpejtonte. Shtojini një fet limoni ujit dhe e pini sa më shumë, mundësisht dhe një gotë esëll në mëngjes, edhe pse do të përfundoni duke përdorur disi më shpesh tualetin. Këshilla e dytë lidhet me ndryshimin e dietës dhe konsumimin e sa më shumë ushqimeve që përmbajnë omega 3, që qendet me shumicë tek salmoni, bajamet dhe avokado. Antioksidantët dhe probiotikët janë hapi i radhës. Ata mund të merren nga një përzierje me lakër, boronicë, ginger, fara liri dhe kos, por edhe spinaqi, molla, portokalli, kivit dhe ananasi janë më se efikas. Sa i përket lëkurës, për të rifituar lagështinë e nevojshme, përdorimi i vajit të kokosit, i cili është i mirë si për fytyrën dhe trupin, do t'ju sillte rezultate shumë të shpejta, do t'ju rikthente atë shkëlqimi natural. Dhe në fund, por jo më pak e rëndësishme, është djersitja. Ajo ndihmon në nxjerrjen jashtë kriplave të tepërta dhe helmeve nga trupi. Vrapimi apo ushtrimet fizike, sikur 30 minuta në ditë, do të ishin më se të mjaftueshme. Rallimi i alkoolit, mbajtja largë ushqimeve të paketuara apo patatinave, ulja e sasisë së sheqerit që konsumoni, shmangja e stresit, po ashtu, përshpejtojnë procesin e pastrimit nga helmet dhe do t'ju bëjnë të ndiheni thjesht më mirë.